Nderuara deputetet i Shukaj Sadiku, mbi HCK-sh njerë në bjeshkët e Belajës, Vala ka instaluar një stacion bazë BTS në tremujorin e fundit të vitit të kaluar. Vala gjithashtu ka në plan të mbuloj edhe pjesën e bjeshkës, e mëtej edhe pikën e re kufitare Deçan Plav. Gjatë verës së këtij viti, me investimet e reja në modernizim të rjetit, në kuadër të kontratës 13 milionshe të cilën Telekomi e ka nënshkruar me Ericsson Nikola Tesla me kredit të qeverisë së Kosovës, do të bëhen investime të tjera dhe do të jetë mundësia për shtem edhe të dy apo tri stacioneve bazë të reja në këto zona të bjeshkëve të Deçanit të cilave ju referuat. Faleminderit.